Que lahut se je piklu, a thua fishtat ka harru, a thua kan dek zanët e ti, me vajtu për këtë shqipni. Krenarin shqipe kushta uli, thua se can, e lëdes zëlluli, pyet, a është flamurin dhe qis, apo shqiptaria vdis. Djem të shqipe sa janë zalma, se në shpus për ndjej një za. Bite mi për i burgos hori, hej, du me u quëlla i her prej vorri, du me ngrit flamurin prap, se trojet e shqipes nuk i jap. Zot, që po ndoll kështu me ne, thua se pas ka zuar fe, se po i drill fushat me male, ka trondit malsin e male. Kjo murtaj, kjo smunje zez, ban për shamje për mes fes. Po fut grindje, hap huti, mbjellu rejtje në malsi. Pse o vlazën kështu po bani, vlau me vla më superçani, a e shemoresh shqiptar, kush po hil benzinën zjarë? E tu e për qaj po sundon, në mullit vet u i në qon. E natë mjerë t'ja bajmë hysmetin, tu e po shnue vlaun dhe vetin. O malësor një këshil një gjoni, një fjallë turt mos e harroni, se qdo her me ranë bela, gjithmoni ytit bëhet vla. Se qdo njeri e ka të drejtë, me besu e si dën vetë, se për çdo fe e zith njerëzimin, tek i Zot e kem besimin. Kem një Zot, kem një atë dhe, s'ka rëndësi çfarë fejet ke, e kemi nën, e jemi vllazën, mos ta gëzojmë anëmikun hasëm, se mos harro, se një ardhë dita, ajs një fe Zot as tradita, sa monet e ka prej të parit, s'ngopet kur me zak shqiptarit. Kur prej të mirit lindi kesi, thonë sa është majzi se dresi. Jam i huaj, thot, s'jam shqiptar. Lind prej shqipes, ashtë traltar. Si tha Hamza Skënderbeut, kur ja kthej shpinën atë dheut, ofroj njerëken, e mohoj nanën, e u tralti ta baf shazamen. Kem një zunh, e kem një zak, prej një votre një konak, me u përçak shtu zguzojmë, se ne vorret në malkojnë. Shtrinje dorën për pajtim, se zaku ynë sot qëtë kushtrim, se në përsheku i rili gur, e ruën shqipja në flamur. Sa her kangen se këndoj, shpirët e zemër i lëndoj. Halle malle fatizi, kure ke dresin kojshi. E do me gjduk gjume flamur, do me të humbë kombe kultur, plani i tyre më nashpër ngull. Mes dy zjarë shkru me hi, jarin ju këtë jetrin veri, ku mes vetit bajnë plesni, të pa bes e me tralti. Andre tyre shekullore, me i zaptu trojet arbënore. Re e zez në rambi votër, me friguadën vla e motër, me torturu pjesë të fmin, me burgos për duen lirin, me tinzi plane djallzore, tu o poshnua nanën malsore. Tu o na fyë me zithë faremnash, qka sprolon kjo fabrik renash, bregadisin shumë skenarin, tu e fajsu e zithmon shqiptarin, me dreli, shpifje, intriga, kështu punën, gjdo herë si shtriga. Terrorist pesuajnë malsin, me prishën shtetë thonë duen se të sin, po klyshi sërbë sa shpejt harroj, se me shqiptar shtetin kryoj, por moj shtete pam varsi, me atë votë që murën malsin. Hap një sytë, mos provokoni,
Drejt Evropës mirë shikjoni, e mbani e mendë mos harroni, plagët tona mos naltoni, e mos e ndezën malësi zjarin, se për besja ke pa hajrin. Se nga jugu në veri mbretron njërësir, në përfusha, në përkodra vërshëllën një gërësir. Pra o burra, hani pini o reqas, për çakallin nata erët, e shtras e deliras. Hani pini dhe rëmbeni, mbushni gjepe, mbushni arka, te pa brek ju zeti dreka, milioner ju zuni darka. Hani pini dhe rëmbeni, mbushni arka, mbushni gjepe, zersa populli bujar, ju përzizet pese lepe. Populli rënon për zotnin tuaj, punë e ty në djerëse e balit, eshtë kafshit për gojen tuaj, rovd goja e çakallit. Shysur zotit s'ka ma mirë, lumturia s'bukuri, dhe kur vjen ju san halin, varni buz dhe turim. Hani pini dhe rëmbeni, eshtë kohë e çakejnve. Hani pini dhe rëmbeni, eshtë bote maskarejnve. Hani pini, vilni, mblilni zith aksion e monopole. Në nënshkrimi zot njësuaj, në për banë ka vlen milione. Ashtë pështyme zakosur, e atë dheu të vremosur. Lekol tuku ku ke hipur duke hesur derën zbar, ashtë trekenshi se për dita varet kombin litar. E zotrote ka pardiste, di që bërë i pandi, kundër gurit e vërtet, zë vjele zë le, e në tunde në lekunde në përsala shko në shkunde, në basi dorët ligut, ju me shok u hes për hundet. Roft miku ju t'i rallë, se për dit alozesesh, te gradoj katër shkallë, pse ja fe dy fjalë në vesh. Koha drillet e për drillet, do vit dita se do zilet, dhe nga trasta pe me kalbur do e mos se jash do t'hilet. Koha drillet e për drillet prej gradimit katër shkallë, nuk do t'mbetet zene dorë, vesh se vulle zez në balë. Mirë po ju se s'keni patun, as nevoj as zet kese, me për para nga të zith, i thatë malësi spese, se të zinit një koltuk, asu ullet u përkullet, sa në pragun e armikut, vajtet si kopila ungullet. As ju hahet, as ju pihet, vetëm titullin e doni dihet, tek sa malësi e varë fërdizet, krye kurva një se krihet. Sidomos ju drelarak, ju me zemra stënzira, ju dinak, ju shushunja, ju gjahtar në rëshira, oh, qna pas syni, hunda juaj ku nuk hyni, te i miri, te i ligu, te shpijuni me ndyri. Dalavera në përzyre, dalavera në pazar, dalavera me t'huaj, dalavera me shqiptar. Vetëm dalavera dhe në dëm të këti vendit, se ju rriti, se ju ngriti, se ju ngopi, se ju dëndi. Dhe kujtoni ta shëtutje me të tila dalavera, kukuvaj ka do për typ zoge zoga si për para, por jo, grushti do të birë për nbi kryet gënjeshtarve, koha eshte maskarejve, por atë dhe u ishqiptarve.